Për gjithë plantacion, sotë shequra jo. Tjetra, ne pagojmë, shikoj, një problem kam unë, e kam vetë dhe kam të gjithë. Na fuaj. Kemi pombat e vaditjes për ullin dhe e pagojmë korrentin sigurisht biznes. Jo, nuk lecojmë fare, e pagojmë 168 lek kilovatin. Në i koqi, shtetet fqinje e kanë 30% të vlerës së populatës, ne kemi mbi populatën, ne kemi një lojë si biznes, shmimin e energjisë elektrike. Që i shkon kosto fermirit dhe një vaditje që i bëjmë një të arxoj 250.000 lek të një vaditje 250.000 lek të vjetra. Që i shkon kosto në godxha. Halban, nuk duham të ndyni pa të të pytë pak për pjesën e importit. E nisëm faktikisht bisedën, kështu duke thënë që ne ke thënë studio për para disa ditësh që ne vajin, edhe pse kemi jugun shumë të pasur me njerëz si puna e dy fermerve që kishëm nga Berati dhe Fieri, të cilët sigurisht edhe kultivojnë, Maroku dhe Egjipti, pse ne importojmë nga jashtë kur kemi vaj shumë të mirë në Shqipëri? Njerëzit nga që nuk i shikon donat e doganave dhe më thonë pastaj që nga njëherë ja fuskot, por nuk ja fuskot. Ne konsumojmë për banor diku tek 5 litra vaj është totali i përgjithshëm. Nga këto 5 litra, 3.5 litra janë nga prodhimi vendor. Pjesa tjetër 1.5 na vjen nga importi. Çfarë ndodh? Ne nuk i plotësojmë nevojat tona për konsum, domethënë ne nuk arrim t'i plotësojmë. Ne na marrin vajin e mirë, siç është vaji i fermerëve të cilës apo folën, dhe na sillin atë vajin që është stoqe nëpër magazinë. Tani kjo më thon vërtet në shpark zgjedhja e fermerit. Sepse, pse? Sa t'ia shesi italianit me 4 euro mund t'a shesi edhe në Shqiprime, se jam shumë i bindur një vaj të mirë pa hile, si që themi ne gjithmonë, vaj i mirë pa hile, a i mund t'a shesi edhe në treg vetë. Pra, edhe për shumë, është shumë e vështirë ta. Po pëse është e vështirë? Është shumë e vështirë, sepse po them, e disa futet, a i vaj skarco futet me 2 euro litri. Dhe është, do me thëmë, kjo gjë bëhë përfitime nga ata që e importojnë. Pranojnë shqiptarët që të ablinë me 2 euro litrin vajin e ullirit, se mendoj që të vajet e djathi ke mjalti, nuk lejon shqiptarët që në bëshë. Në Itali shitet, në market shitet 4 euro. Dhe 3 ka për të gjithë tani. Dhe në Itali, a i vaj që shitet 4 euro litri, kur është 9 euro duke u shitur nga fëndirë, ke dhe prezentusë që zdinë të flasin, po. Nuk është vaj 100% vaj ulliri, por ka për bërshë të tjertë të cilët i shtonë për të ullur Maroku dhe Egjipti që thmonë tërheqë dhe u bërë dhe viral herë në shkuar. Është vaj mirë, është vaj keq, është vaj i cili është i përbërë me diçka tjetër? Tani, ajo është vaj, nuk është vaj shumë i keq, po thëmë është vaj mëj mirë se vaj i lulledjelit, por nuk është vaj, po ta krasësh me vaj në lirë, nuk i ka vlerat, sepse i kanë humbër vlerat. A është i përbërë mërë do një gjë, është vaj shumë i vjetër, qëfar dirë? është vaj shumë i vjetër, kanë humbër vlerat. Disa vjeqarë? Disa vjeqarë, mund tjetë 3 vjeqarë. Me koptoj.